Jam shumë i lumtur që sot jam para jush për të filluar serinë e prezantimeve të vizionit ton për Shqipërinë dhe shqiptarët të programit ton qeverisës Shqipëria fiton. Për muaj tër, së bashku kemi punuar me ekspertët më të mirë të vendit, me ndim të jashtëzakonshme nga ekspertët më të mirë të ekonomisë, të financave, turizmit, të arsimit, të shëndetësisë, çështjeve sociale, por po kështu edhe me ndimin e institucioneve ndërkombëtare, partive tona si Motra, instituteve dhe fondacioneve, nga Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Britania e Madhe, në Itali, në Greqi e kudo. Kemi punuar për të sjellë Shqipërisë një plan serioz zhvillimi, që do të rimë këmbë dhe do të gjallëroj ekonominë tonë dhe që do t'ju akthej Shqipërinë shqiptarëve. I kemi kushtuar këti plani shumë kohë, themi muaj, po në fakt përmbushen 2 vite. Sepse këtë herë, duam të sjellim para jush një program pune, një program qeverisje, një program të zbatushëm, që do t'ju shërbej shqiptarëve dhe Shqipërisë, dhe jo thjesht një partije politike apo një fushate elektorale.